Me nisjen e sezonit turistik të shumë janë ata pushues të cilët janë të apasionuar pasi jahteve apo motoreve të ujit dhe ushtrojnë ato si sport në plazhin ku pushojnë. Megjithatë me vjen ndarsen nga ku këto mjete duhet të lëvizin shpeshherë abuzohet, ndaj edhe autoritetet apo bizneset që i monitorojnë në disa pjesë të vijës bregdetare kanë vendosur piketat ndarëse që tregojnë se nga ku mund të lëvizet pacënuar apo dëmtuar pushuesit e tjerë. Ka ende shumë për të bërë në këtë drejtim, pasi ka ende pjesë të vijës bregdetare ku piketat nuk janë të vendosura, gjë që rrezikon seriozisht pushuesit. Janë disa rregulla që duhet të zbatohen nga ata që disponojnë dhe vënë në dispozicion të pushuesve mjetet e lundrimit, ndër të cilat është distanca me bregun dhe pushuesit, eliminimi i zhurmave në afërsi dhe mos tejkalimi i shpejtësisë. Burimet nga policia e Lezhës bëjnë me dije se do të ketë kontrole të vazhdueshme dhe nëse konstatojnë shkelje, operatorëve ju hiqet licenca deri në sekuestrim të mjetit.